Statistikat e fundit tregojnë se ja rritur me 16% hyrjedaljet e shtetasve të huaj në përmjet portit të Durrësit dhe më të madhit në vend. Në muajin janar 2024, tragedet kanë kryer gjithsej 82 lundrime ose 6% lundrime më shumë në raport me të njëjtën periudhë të vitit të kaluar. Në total, tragedet kanë transportuar mbi 53.000 pasagjer, prej të cilve 12.728 pasagjer janë regjistruar në hyrje dhe ndërkohë 40.510 pasagjer kanë dalë nga pikat kufitare kryesore në vend. Muaj i pari vitit ka shënuar një rritje progresive në masën 16%, sa i përket shtetasve të huaj të cilët kanë lundruar në përmjet portit të Durrësit. Gjithashtu në terminalin e tragedeve mësohet se janë përpunuar rreth 20.000 kamion të cilët kanë transportuar mbi 75.000 ton mallra, duke shënuar kështu një rritje me 12% krahasuar me janarin e vitit 2023. Me ofrimin e sezonit turistik zyrtar, në portin e Durrësit do të nisë shumë shpejt dhe ludrimi i jateve.